Arbër Hajdari të ofroi një vend pune. E mbajti fjalën? Po. Çfarë ka ndodhur? Për momentin nuk ka ndodhur asgjë sepse është larguar. Por sapo të kthehet, jam në bisedime dhe çdo gjë do shkojë në rrugën e duhur. Okej, okay, domethënë po pres. Po, domethënë nuk është se ishte thjesht një premtim i bukur televiziv. Jo, absolutisht.